kushtetuesja vendos nuk ka kompensim për profesionet e lira që kanë parapaguar tatim fitimin 15%. Një vendim i gjykatës kushtetuese për mos pranimin e kërkesës së qeverisë për plotësimin e vendimit të mëparshëm të kësaj gjykate që shfuqizoi taksimin 15% të profesioneve të lira, duket se i ka mbyllur dyert kompensimit të subjekteve që kishin parapaguar këstin e parë, duke rrëzuar kërkesën e qeverisë që kushtetuesja të shprehi me efekt që prodhonte vendimi i saj dhe në qershor të këtij viti. Gjykata kushtetuese ka nënvizuar se vendimi në fjalë ka hyrë në fuqi pas publikimit në fletoren zyrtare, thënë ndryshe praktikisht nuk do të ketë kompensim për 6.541 subjektet profesioneve të lira të cilët kishin parapaguar rreth 5 milion euro tatim mbi të ardhurat. Një vendim i gjykatës kushtetuese për mos pranimin e kërkesës së qeverisë për plotësimin e vendimit më parshëm të kësaj gjykate që shfuqizoi taksimin 15% të profesioneve të lira, duket se i ka mbyllur dyert kompensimit subjekteve që kishin parapaguar këstin e parë, duke rrëzuar kërkesën e qeverisë që kushtetuesja të shprehej për efektet që prodhonte vendimi i saj dhe në qershor të këtij viti. Gjykata kushtetuese ka nënvizuar se vendimi në fjalë ka hyrë në fuqi pas publikimit në fletoren zyrtare, thënë ndryshe praktikisht nuk do të ketë kompensim për 6.541 subjekte të profesioneve të lira, të cilat kishin parapaguar rreth 5 milion euro tatim mbi të ardhurat. Në të njëjtën ditë, 16 shtator 2024, kur kushtetuesja nxori vendimin në fjalë, deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku depozitoi në kuvend një projekt ligj për të kompensuar profesionistët e lirë që kanë parapaguar tatim fitimin 15% si dhe fshirjen nga sistemi të detyrimeve tatimore së bashku me kamat vonesat që janë krijuar nga zbatimi për disa muaj ligjit të shfuqizuar. Mbetet për të parë nëse do të pranohet nga majoranca ky propozim, por vendimi i dytë i kushtetutës për hyrje në fuqi të vendimit të shfuqizimit të taksimit pas lobimit në fletoren zyrtare është një guri fort në dorën e qeverisë për të mos bërë kompensimin e atyre profesionistëve të lirë që e parapaguan kësin e partë të datimit mbi të ardhurat personale.